Nga një aprili, barnat me reqe do të kenë çmime të reja, më të lira. Rreth 500 barna do të kenë ulje të çmimeve me shumicë dhe pakicë. Ulje më të madhe do të ketë për barnat Tegretol, ilaç për trajtim të epilepsisë, Nebilet për trajtim të hipertensionit dhe Bonviva, ilaç për mineralizimin e eshtrave. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe theksoi se me këtë qytetarët do të përfitojnë barna më të lira dhe mundësi që të zgjerohet lista pozitive e barnave. Намалувањето на максималните цени доведува до намалување и на големи... Редуктими и шмимеве максимале чо на ујен и шмимеве та шитјес ме шумис дhe пакис дhe барнаве, та циле до тës батоен гата ата 1 април 2018. Курсимет на барна генерике на вид арен рath 900.000 евро, ndërsa на барнат инновативе, курсимет арен 1 300 000 евро, осе ње тотал прej 2 380 000 евро курсиме. Duke folur për ndryshimet e sjella në ligjin për importin paralel të barnave, ministri Filipçe njoftoi se me ndryshimet e reja, udhëzimet për përdorim do të qëndrojnë në pakitim të barnave, ndërsa nga prodhuesi do të kërkohet certifikat për cilësinë e barnave që hyjnë në Maqedoni. Gjatë furnizimeve publike, Agjencia e Barnave do të kërkojë certifikat nga prodhuesi i barnave si dhe certifikat nga laboratori, qoftë në vend ose nga jashtë vendi. Por Ministria e Shëndetësisë ende nuk ka gjetur zgjidhje për mungesën e barnave me recetë në përbarnatore. Filipçe tha se po punohet në këtë drejtim, pa dhënë ndonjë afat se kur presin që të zgjidhet problemi. Problemot go locirëme vo nacionalën e isplata në aptekit. Problemin e shojmë në mënyrën e pagesave të barnatorëve, për të cilat tani kërkojmë që të korrigjohen. Kërkojmë ndonjë zgjidhje më adekuate që të lejojë që të tejkalohet ky problem me deficitin e barnave. Mendoj se jemi në rrugë të mirë dhe për një kohë të caktuar do të ndryshojmë mënyrën e pagesave ndaj barnatorëve për barna që jepen me recetë. E nga ana tjetër, qytetarët, por edhe barnatorët, ankohen se problemi qëndron tek mosdhënia e kuotave të mjaftueshme në krahasim me kërkesat reale. Qytetarët që intervistuam thonë se pas datës 10 është vështirë që të gjejnë barna dhe detyrohen të paguajnë në mënyrë private. Nuk i gjetëm, i blem me para. Çdo muaj na ndodh kjo, çmimet janë në rregull, por kur duhet t'i blem me para janë shumë shtrenjtë. Ky ilaç që duhet të blem kushton rreth 2000 denar. Po do 15 të davat, po se 15 të nema. Deri me datën 15 ka, por pastaj nuk ka. Të shohim nëse rastësisht ka këtu, për ndryshe me para është të shtrenjtë. Kërkova, nuk ka askund. Tash të kërkoj edhe këtu nëse ka rastësisht. Nuk ka asë këtu, me para po deshe të paguash ka, për ndryshe nuk ka. Për problemet me barnat reaguan sot edhe deputetet në kuvend në pyetje drejtuar Ministrit të Shëndetësisë. Në pyetje në deputetit Amdi Bajram se si do të tejkalohet kjo problematike mungesës e barnave me recet pas datës 15, Ministre Filipçe foli për një mas krejtësisht tjetër që ka sjell qeveria në mbledhjen e fundit pa trajtuar pyetje në drejtuar drejti.